nga historia e përgjithshme e mullinjeve në Kosovë, më i veçantë mbetet ai Haxhizekës në pejën e bukur. Arsyeja pse ky mullim mbetet i veçantë si në atë kohë, po edhe tani, është se ishte kompleksi më i madh i trashëgimisë industriale, i cili takon pjesës së dytë të shekullit të 19. Është ndërtuar mendimin e austro-hungarezëve, ndërsa përbëhet nga mulliri dhe hambari, për kohën në të cilën u ndërtua ishte objekti më i lartë i cili posedonte 3 kate. Fasada është nga guri i kombinuar tulla, dritare, hark dhe korniza. Mulliri Haxhizekës është mulliri i parë në Kosovë dhe region, i cili ka pasur teknologji më të përparuar të sjellur nga Austria. Fillimisht mulliri ka punuar me ujë, pastaj është përdorur energjia elektrike. Aty ka filluar ekonomia industriale në pejë. Në të kaluarën, i gjithë regioni ka kryer shërbime të bluarjes së dritërit dhe prodhimit të miellit. Pas vdekjes së Haxhizekës, udhëheqës u bën nipi i tij, Jashar Pasha. Në vitin 97 u mor në mbrojtje nga shteti. E gjatë luftës së vitit 98-99, mulliri u doq, por u restaurua 2 herë. Në vitin 2004, pjesa mullirit dhe në vitin 2016, pjesa hambarit. Si mulli, ky objekt ka funksionuar deri në vitet e 60-ta, për të shëndruar më vonë në kuzhinë për shkollën Ramiz Sadiku në Pej. Besa Potiçani, e cila tash i 16 vite punon në mullirin e Haxhizekës, na tregon më shumë për rëndësinë e tij. Kjo ka qenë fabrika parë industriale për qytetin e Pejës, dhe më thonë prej 56 mullive që ka pas qyteti Pejës, mulliri Haxhizekës ka pas aparaturën më moderne për atë ku. Muret janë të murume me dru, gur, qërpish dhe dru. Ky mulli ka, jo që ka shërbi veç për populatën e Pejës, po edhe më gjërë, plave, gusi, kam pas mundësi marë mi blu dritrat në atë kohë, sepse thash cika dhe më parë, ka qenë mulliri fabrika e parë industriale për qytetin e Pejës, që ka shërbi, dhe më thonë, për qytetarët, kam pas mundësi në atë kohë, me arë mi blu dritrat në këtë mulli. Ka punu deri në vitet e 60-ta, ma vonë ka shërbyrë si kuzhinë popullore për shkollën Ramiz Sadiku dhe pastaj është vendosë fabrika e bukës Zhito Prometi, ku edhe aja ka punu deri në vitin 1974. 1977 ka hi mbrojtjes shtetit si monument historik, ku njëherit është edhe pikë kryesore për vizitor, sepse frekuentohet nga të dy anët, si nga stacioni autobusave, ashtu dhe nga stacioni i trenit. Është djeg 2 herë, është djeg në vitin 1994 edhe në vitin 1999 gjatë luftës fundit në Kosovë. Në tonë disa bashkëvendas që kanë jetu sërbë, po në këtë lagje, qëllimisht ja kam vu zjarin, duke ditë se kush e ka ndërtu këtë mulli, edhe qëllimi kryesor ka qenë që të zhduken gjurme të mullirit, mës të egzistoj asgjë nga kaluara, duke ditë se kush e ka ndërtu këtë mulli. Përveç rëndësisë që ka ky vend, shërbejnë edhe si qendër kulturore, ku mbahen aktivitetet të ndryshme, edhe nga organizatat jo qeveritare. Me restaurimin e mullirit u restaurua dhe pjesa e mbarit, kur dikur mbaheshin rezervat e dritrave. E veçantia e këti objekte, mullirit të Haxhizekës në pejën e bukur, mbetet lartësia, e cila i posedon 3 kate. E për të gjithë ata që dëshirojnë të mësojnë më shumë historikisht për këtë mulli, e po ashtu ta vizitojnë mullirin e Haxhizekës në Pej, ai është i hapur çdo javë, duke filluar nga ora 9 e mëngjesit.